Tashmë ka marrë në duar fotografit që ka marrë me vete, po e shikoj edhe po flas me ju, se unë e vogla juaj t'ju bëj krenar çdo herë, dhe nuk do t'lejoj asnjëherë emri dhe vepra juaj të harrohen. U takofshim në botën e përjetësisë. Kjo është Erza Shehut prej Krushës Vogël. E kam ba mbrëm një mesazh të një vajze që ka qenë vetëm 2 vjeç, pikërisht në Krushë Vogël, kur serbët ja kanë zhdukë babain. Dhe ajo ende sot e kërkon atë, dhe ajo ende sot kërkon vetëm të marrë një lule dhe të dërgoj të varri i tij. Mundohem të mbaj veten ndërsa po filloj të shkruaj për këtë ditë. Datë kjo e cila më mori njerëzit e mi më të dashurit. Gjysh, babi, xhaxhi, më falni që sot nuk jam në vendlindje. Më falni që sot nuk jam afër gjyshës, e të ngushëllohemi se ne kemi njëra tjetrën e ju do t'jeni me ne derisa ne t'jemi gjallë. Sot, para 24 vite që t'nikët sërb, u ashuajtën jetën, ëndrat, rinin e të gjitha. Ndërsa ne tashmë 24 vite po ballafaqohemi me dhimbjen, vuajtjet dhe hjekat e kësaj jete. Sa kam mall të ndëgjoj fjalë se si ishit ju, të më rrëfej dikush ndonjë historie se çfarë keni bërë, a kishit zemër bujare, a ishit punëtor, apo çfarë gëzimi ishte kur erdha unë në jetë. Më mungoni në çdo moment, tashmë ka marrë në duar fotografit që ka marrë me vete, po e shikoj edhe po flas me ju, se unë e vogla juaj t'ju bëj krenar çdo herë, dhe nuk do t'lejoj asnjëherë emri dhe vepra juaj të harrohen. U takofshim në botën e përjetësisë. Kjo është Erza Shehut prej Krushës Vogël. Dhe unë kërkoj ndjes për emocionet me qindra masakra në Kosovë, me qindra tubime dhe fjalime mbaj, po kur vjen Krushë Vogël, dhimbja dhe të fishohet. Kjo nuk është Krushë Vogël, pak, kjo është Krusha me një sakrificë tepër të madhe. Psa isha në Krushë të madhe ku gjysma e familjes time është vrarë, është zhduk, po këto ndjenja që i ndjen Krushë të Vogël nuk i ndjej asku tjetër. Ky mesazh pra tregon më së miri vuajtje dhe krimet makabre të Serbisë në Krushë e në gjithë Kosovën. Kjo tregon më së miri që ne ende jemi në luftë me kriminalët serb, që ne nuk mund as të falim e as të harrojmë. Kjo tregon që ne duam drejtësinë dhe për të do të luftojmë, o në Bruksel, o në Paris, o ku do të qoftë në botë. Jam plot 24 vite nga qërimi i Kosovës, ku fal gjakut të këtyre këtu, ku fal gjakut të gjithë atyre që kanë rënë, fal sakrificës së shumë grave burrave në radhët e ushtrisë shqiptare të Kosovës, që i dolën Zot vendit dhe i thanë stop kriminalëve serb. Sot të dashur bashkëqytetar, kur e paraqet nëpër botë masakrën e tmerrshme që ndodhi 24 vite më parë në këto treva, në Krushë, ju duket e pabesueshme. Ju duket e pakapshme që njerëzit mund të kthehen në kafshë që quhen hiena dhe mund të bëjnë krimet më të rënda kundër njerëzimit. Por fatkeqësisht ato hiena në formë njeriu kanë ekzistuar dhe vazhdojnë të ekzistojnë edhe sot, dhe të përkthjelur. Sot fatkeqësisht ne ende duhet të përballemi nëpër tavolinat të Brukselit me po ata që i kanë kryer apo kanë urdhëruar këto krime. Por ne nuk mund të falem sepse gjaku ynë nuk falet.